Kam qenë shumë e qartë në të gjitha intervistat e mia që opozita meriton komisionet hetimore dhe është një detyrim kushtetues i shumicës që t'ja jap komisionet hetimore opozitës. Por duke parë në vimësi që parlamenti pothuajse është ka dalë nga aksi, është jo funksional, e mendova si një gjest të parë timin këtë vit, ta fillonim këtë vit mbarë, sepse ka disa muaj që ne nuk e themi dot fjalën tonë si opozitë. Mos haroni, personalisht, por edhe kolegët e mi, deputetë të opozitës, kemi bërë betejë të mëdha në komisionin që drejtojëm. Dhe sot përballem me një, po them, përplasje, keq kuptim me kolegët e mi, të cilët mendojnë se ne duhet ta mbajmë në kaos parlamentin. Personalisht e shoh si një gest jo të mirë dhe jashtë detyrës time si deputete që të dalë në rrugë, në korridore, të përtasë në korridore, qovë dhe në komisione, dhe të mos bëjt detyrën time të tregoj shqiptarve se ku e ka plagën kjo qeveri. Keqardhi më të madhe e kam për aludimet e hapura, kështu që jam e detyruar të bëj një thirrje publike, zotit Bardhi, dhe kujdo tjetri, kujdo edhe një qytetari të thjesht, kushdo që mendon dhe insinuon në raport me mua dhe me kolegë të tjerë të cilët kanë vendosur për normalitetin e këtij parlamenti, t'i drejtohen spakut, t'i drejtohen organeve kompetente.